Parime. Po beli, vallahi të ka dhonë, baba të ka dhonë, mixha, jesh ko si mja mirë, kofshe konë kesh, të kanë nxjerr baba, të kanë nxjerr mixha, s'ke bo probleme sot, bashkëjetesë, u gju pe banese, u gju pe terase, u gju pe hamomi, çka do me thonë kjo mëre? Betohet kjo luke për shatmin, as toj tesh, as paloj, as nuk shtroj ven, as nuk E shtroj shka ven. ban ti? Po, së pe, ka uqin, ka uqin, dhe dalë shëtinja krejtë. Po shalla, a dojnë e reja, që ka të shumë? Po, Shallahin. E Po mo, zgozojnë mos më desht? pas, lol, mos me konë shpere, e mo dhe për s'ka me mishti dorë, para dorë të mje ku ko me mri. Shka i ke thonë qikës tone kur, kur e ke përcjell? Kur e kom përcjell, Edhe shka do të mi thonë ona tjera qika Po. veta? Afroj met, që puno, se kur kush s'merr më najt komën mi kom, E vërtet? puno edhe as një zani edhe jo, ape jo, ndash me konë rahat. Përshëndetje, Qysh je? mirë, elhamdulillah Zotit, po ti, O vallahi unë e ma mirë se ti. Wallah shiqer, po ti ma mirë se unë se ti je i riu në 72. O je vallahi kur ti je ti mirë, unë jam halo ma mirë. E Zoti t'rujt, Nga, qysh e ke emrin? Hamide, Hamide. E kajt je? dhe bardhoshit. Hamide e Bardhoshit, qofshe bar ton jetën. Nga Amen, me Hamide. krejt juve. Po du mos kallzu, po du më të ve diçka. Hajde, Sot e kena më na kujtu traditat tona qysh janë kanë. Traditat tona që shën konë, jenë konë të mira ballë. Parime. Po beli, vallahi të ka dhonë, baba të ka dhonë, mixha, jesh ko si mja mirë, kofshe konë kesh, të kanë nxjerr baba, të kanë nxjerr mixha, s'ke bo probleme sot, bashkëjetesë, u gju pe banese, u gju pe terase, u gju pe hamomi, çka do me thonë kjo mëre? Ngam. Hajde për hajkur. Sot, reja, s'pe do vjerën. Nuk pe do ku s'ko djallë. Kur je, po thua, A veç ku s'ko djallë. Të ri reja i kom. he? Po s'ka thëmune. Se përsha e vlat as në pëqinë dhe pajis të me më shku të thujnë. Dvesina, Po, pasha fëmin. seriozisht dvesin, Pasha rizën, zotit veç atë më. hallat kof. Pasha di gjumoje. Një në gjithë që mos musha më unë gjavap, se kam më dhonë shpirtë e zotit. Po. Një jetë vet, i vesin burrat e vet, ata veç kam shku më unë të nona u kemi thonë merë në vesh. Që ato thët nona u krye, vinë të unë punën. Se mos Që më s'ja shkua. prish. Jo, pasha zotin. S'ma prishin. A mua. duhet reja si kur qika? Po ajo që i ka met, po. Ajo që i ka met, po. Ajo që i ka met, po. Pse? Në veç, në bashkë. Po pse, se e kesh Pejde vetë. print, pejde vllazën, motra, krejt, po je për qatë djallë tonin. Edhe quta është unë jam ca në veti. Jo, edhe unë jam e orën aty. S'kom bije, Sa e mirë që je? po edhe unë jam e orën, nuk kom bije. Groja ven s'ka kurr. Mos E vërtet, a? mos 40 vjetë, 50 vjetë t'ja po. E ki burrin gjallë? Jo, Je një zonjë që lakmi deri sot unë hala s'kum marrë intervistë. Po shë që të vlet, që po të them është e vërtetë. E vërtet është që kjo, E vërtet. pasha zotin po, a duhet vjera sikur nana? Se nona. Pse bënë llogari që djali jam, kur t'ja do nonën e resë, e pse reja muja? Po, djali jot s'po shkon te reja me jetu me nonën e resë. Jo, jo, shkon, që tash baba i ka tjekë se sa me djali jam, e ka këqyre ka janë për mjekë. Duhet m'ja respektu edhe prind Jo, e duhet gruas. ja, jo, kush s'ja respekton nusës nanën, i dek nana vet. Dhe betohet kjo luke për shatmin, as toj tesh, as paloj, as nuk shtroj ven, as nuk E shtroj shka ven. ban ti? Po, së pe, ka uqin, ka uqin, dhe dalë shëtinja krejtë. Po shalla, a dojnë e reja, që ka të shumë? Po, shallahin. E Po mo, zgozojnë mos më desht? pas, lol, mos me konë shpere, e mo dhe për s'ka me mishti dorë, para dorë të mje ku ko me mri. E pse me i keshën e me hinë gjëna, s'ka kom zotin, që s'kom qef me gjithë. Moj ka i ti ki atë reja ty që po dej kanë që ka shumë po të këshër Jo, kam kanë? të Liqit, një kam të Hajvalis, një kam të Halabakët duklin, që jam me to. Këshyre, këshyre. Qysh e të rëzitje që zvetë me shku me gjithë qikën tem. Të kojt pej vjera, pej burja, pej, a më do këtë mirë? Jo, s'do E këtë, vallahi edhe e rejën duhet me vërtet. qysh ashtu. Edhe rejën duhet me respektu që ashtu. A ki qika? Po, tri. Qika ti kitë martume? Tre djelë, tri qika, këtë që kam të A martume. gozojnë qika të tua me arë pa hisën e vjerës të vetë Jo, të ti? ti ben gëzojnë se si pranaj. Ti si pranon? Jo, se kum qua komandant aty. Ja. Shka i ke thonë qikës tone kur, ka, kur e ke përcjell? Kur e kom përcjell. Edhe shka do të mi thonë ana tjera qika Po, veta? Afroj met, që puno, se kur kush s'merr më najt komën mi kom, E vërtet? puno edhe asë një zani edhe ju, ape ju ndash me kon rahat. Për ndryshe, një fjalë burri, 10 gruaja, po pa shevlat jo me dorë të emenës. Hallat ko. Jo, mërë, po, që shumë do këtë në nës, një qorë pse o për vete as për ty së bëj. Hallat ko, ta për qafin jetë, ta ha zemrën, trujt Zoti. E ju të dashur miq që merrni mësim prej kësaj loke, halal i koft sepse fjalë me ven ka fol. E ju të dashur miq që rrini me neve sepse Kosova Info ju informon për çdo gjë.